Paralajmërimet e kohëve të fundit se Rusia mund të zgjerojë konfliktin armatosur edhe te jetë Ukrainës, u rikthye frika e rikthimit edhe të shërbimit të detyrueshëm ushtarak. Ukraina e ktheu më njëherë pasi Rusia nisi luftën në 24 shkurt të vitit 2022. Burrat dhe djemt mbi 18 vjeç u ndaluan të dalin nga vendi dhe presidenti Zelenski i kërkoi të luftojnë për vendin e tyre. Por kjo është urgjencë kombëtare për hir të luftës. Frika u përhap shpejt edhe në vende të tjera, ndonse disa shtete ende e kanë në fuqi shërbimin e detyrueshëm ushtarak. Serbia është një ndër vendet që po mendon ta rikthej, ndoshta edhe për hir të situatës në kufi me Kosovën. Për këtë do diskutojmë sot me producentin Eno Luarasi. Eno, sa shtete kanë sot në botë ende në fuqi shërbimin e detyrueshëm ushtarak? Po, atëherë në total janë rreth 85 shtete që kanë në shërbimin ushtarak të detyrueshëm. Që se kanë hequr asnjëherë. Nuk e kanë hequr asnjëherë. Nuk janë të gjitha fuqi të mëdha, ka dhe shtete të vogla. E veçanta është se Korea e Veriut, siç mund të shikojmë edhe këtu, është shteti që ka shërbimin më të gjatë detyrueshëm e ka gati 10 vjet. 10 vjet. 10 vjet për meshkujt dhe fillon që nga mosha 17 vjeç deri në 27. Je në shkollë, nuk je në shkollë, ndjek studimet e larta jo. Në shërbim ushtarak të detyrueshëm. Dhe 7 deri në 8 vjet për femrat është e njëjta gjë nisë që në moshën 17 vjeçë. Është shërbimi detyrueshëm, nuk mund të në gjendje lufte apo jo gjendje lufte. Sigurisht, gjatë gjithë kohës është shërbimi detyrueshëm Korea e Veriut. Kjo ndot të shtetet kryesisht janë ushtarakisht shumë të mëdha, diktatoriale siç është Korea e Veriut, por mos harrojmë ka dhe shtete perëndimore që për shumë vitesh mbajnë shërbimin ushtarak, një ndër to është dhe Norvegjia, e cila nuk e ka hequr asnjëherë shërbimin ushtarak. Vazhdon ta ketë. Dhe sa e ka? Sa e ka më të periode? E kanë më të gjatin nga të gjithë vendet e NATO-s, e kanë në mosgaboj rreth 19 muaj. 19 muaj, dakor. Ndalemi pak tek vendet e NATO-s. Sa prej tyre kanë ende në fuqi, meqense gjithë diskutimi po bëhet për zgjerim të luftës jashtë kufijve të Ukrainës dhe siç Zelenski paralajmëroi pak ditë më parë, ndoshta lufta do dalë dhe Europa do dalë për te kufive të saj dhe Europa mund të jetë pa përgatitur. Por ka disa vende që janë të përgatitura të paktën për ushtrinë. Po, atëherë në 31 shtete anëtare që ka NATO, 32 me gjithë Suedin, nëse edhe pse s'ka përmbushur gjitha hapat ende për të qenë shtet komplet i NATO-s, janë 9 shtete të cilat e kanë shërbimin e detyrueshëm. Dhe sigurisht nuk mund të mungoj Turqia, e cila është një super fuqi ushtarake në NATO, ka shërbimin ushtarak 6 deri në 12 muaj, po Turqia ka dhe një gjë të veçantë. Ka dhe një gjithë veçantë që pasi ke bërë një muaj shërbim ushtarak, pjesën tjetër mund të likuidosh duke paguar është një pagesë deri në 3.000 dolar e vendosur nga qeveria turke. Praktikisht, mi fjallë, nëse nuk e do të bësh për 12 muaj që shërbimi i plot, mund të bësh vetëm një dhe pasaj pjesën tjetër e paguash. Po. E njëta gjithë është dhe në Greqi, është me 9 deri në 12 muaj shërbim ushtarak. Kjo varë gjithmonë nga arma, pra, mund të shkosh në marinë, në aviacion, në këmbësori, varet gjithmonë nga arma ku shkon të bëtë shërbim ushtarak. Estonia është një nga vendet e Baltikut e cila nuk e ka hequr asnjëherë shërbim ushtarak, vazhdon ta ketë. Norvegjia siç thash është vendi i NATO-s me shërbimin më të gjatë ushtarak, është 19 muaj, nuk e ka hequr kurrë. Danimarka është një shtet tjetër, Austria gjithashtu ka 6 deri në 9 muaj, por 6 muaj mund të bëjë shërbim ushtarak, ndërsa 9 muaj mund të bëjë në shërbime civile, pra në ndihmën e parë, në zjarfikse të tjera. Po, do të thënë, o 6 muaj shërbim ushtarak, o 9 muaj shërbim civil. Po, shërbim civil. Dakor. Lituania e hoqë në 2015-ën, po? Por e ktheu përsëri dhe ka shërbim ushtarak deri në 9 muaj. 9 muaj. Letonia nga janari 2024 gjendje gatishmërie, pasi gjithë vendet e Baltikut janë në vrinë në parë të frontit me Rusinë, është frika madhe për një agresion të mundshëm rus, që kështu e ka rikthyer në 2024-ën, gjithashtu dhe Finlanda ka një shërbim 6 deri në 12 muaj. Dakor, ndalemi pak përveç vendeve të NATO-s, vendeve anëtare të NATO-s edhe tek shtetet e mëdha, Rusia, Kina, Amerika, Gjermania edhe vendet e tjera. Po, atëherë SBA-ja ka de jure. Çfarë do të thotë? Çfarë do të thotë? Ligji është, por nuk është aplikuar asnjëherë. E kanë për moshën nga 18 deri 24 vjeç, por nuk është aplikuar asnjëherë pasi SBA-t gjithmonë kanë pasur një ushtri profesioniste. As në rastin e luftës në Irak, në Afganistan. Jo, sepse kanë gjatë gjithkohës trupa aktive. Kanë rreth 1.300.000 ushtarë, i kanë aktiv, është personel ushtarak aktiv në të gjitha llojet e armëve dhe nuk e kanë pasur asnjëherë të domosdoshme të rekrutim për ta bërë të detyrueshëm. Gjithashtu është dhe Kina, dihet popullsia e Kinës sa e madhe është.
nuk e ka, e ka de jure, dhe ajo, 24 muaj për meshku qërbimi mushtarak, 2 vjeçar, po pikërisht edhe Kina ka të njëjtën çështje, ka një ushtri shumë të madh dhe personel aktiv, jashtëzakonisht shumë të madh dhe nuk e ka të domosdoshme. Ndërkohë, Rusia, sigurisht, e ka të detyrueshëm. Aktiv, është në një konflikt dhe ka 12 muaj. India është një nga këto superfuqit që nuk e ka pasur kur të detyrueshëm. Nuk e ka pasur kur të detyrueshëm, ka ushtri profesioniste. Ndërkohë, Britania e Madhe, që është një nga superfuqit europiane, që 1963-shin e ka hequr fare si shërbim të detyrueshëm, e ka pasur më përpara në luftën e parë botërore, në 1916-ën e ka nisur shërbimin e detyrueshëm, po ishte në fazën e luftës parë botërore dhe më pas u pasua për luftën e dytë botërore, por që prej 63-shit ajo e ka hequr ka një ushtri tërësisht profesioniste. Franca në 2001-shin e hoqi, por në 2021-shin kjo u bë opsionale me disa rregullime. Si opsionale, shërbimi detyrueshëm ushtarak opsional? Po. Edhe i detyrueshëm edhe opsional, pasi kanë mundësinë të bëjnë një muaj. Pa? Por jo shërbim të mirëfill të ushtarak, pasi mund të ketë edhe devijime të tjera, shërbime sociale, civile të tjera. Ndërkohë, Gjermania e ka hequr në 2011-ën, dhe në 2011-ën Gjermania kishte një personel aktiv prej gati 350.000 ushtarës. Por në 2020-ën, Gjermania vendosi ta paksoj këtë numër të personelit aktiv, duke çuar në 187.000 ushtar. Tashmë që është konflikti, Gjermania synon ta çojë përsëri te 220.000-shi, por ka shumë të vështirë rekrutimet. Dhe ministri i mbrojtjes Pistorius tani është duke e menduar seriozisht kthimin e shërbimit të detyrueshëm ushtarak në Gjermani. Pasi është fuqia më e madhe ekonomike në Europë, një nga fuqitë kryesore të NATO-s dhe mos ketë ushtri Gjermania është pak shumë e vështirë për të përballuar një agresion të mundshëm rus. Korena e veriut e përmendëm. Korena e veriut ka shërbimin më të madh, ndërkohë dhe Izraeli ka një periudhë shumë të madhe, ka 24 deri në 32 muaj për burra dhe për gra. Kjo varet gjithmonë nga arma, aviacion, marinë, komsori, varet dhe e kanë të detyrueshëm si për burrat dhe për gratë. Dakor, dalemi pak edhe te ky rajoni jon i vogël i Ballkanit Perëndimor, Serbin përmendëm ne pak më parë që po e mendon ta rikthejë shërbimin e detyrueshëm ushtarak, megjithatë ne po e kemi patur dhe e kemi hequr. Po, që prej vitit 2010 Shqipëria tashmë ka një ushtri tërësisht profesioniste, ka ushtar profesionist, të cilët paguhen, nuk ka më shërbim të detyrueshëm. Dhe personeli aktiv i ushtrisë është 6600 ushtarë. Po, është aktualisht. Kjo është gjithmonë sipas Global Firepower. Ky është numri. Dhe nuk kemi nevojë për shërbimin e detyrueshëm ushtarak. Jo, aktualisht jo. Ndërkohë në vitet 60-70 ku ishte Shqipëria komuniste, numri për 72 orë në rast agresioni mendoshte që mund të mobilizoheshin deri në 750.000 ushtarë. Dakor. Me gjithë personelin aktiv mund shkonte deri në 1 milion, me fjalë ishte një super ushtri e madhe. Sepse ka shumë dhe detyrueshme. Po, sigurisht. Serbia, po mendon ta rikthej? Mendon ta rikthej, ka hequr në 2011, ka një personel aktiv për 25.000 ushtarësh, por duke parë angazhimin e Kosovës në fushën e mbrojtjes, blerje Javelin, marrëveshje që bëri me Turqinë, marrje dronëve, Serbia në ndjetë e kërcenuar, pa çka që Kosova ka një ushtri shumë të vogël dhe shumë modeste se Serbia, por përsëri Serbia e ndjen si kërcënim dhe e mendon se duhet të rikthej shërbimin ushtarak. Greqia dhe Turqia sigurisht e kanë aktiv dhe shërbimin ushtarak. Super personel aktiv, 142.000 dhe 355.000. Maqedonia që prej 2007 e ka hequr dhe ajo, ka një personel aktiv për 9.000 ushtarës, edhe pse është pjesë e aliancës ushtarake. Bulgaria në 2007 e ka hequr, Malizin në 2006 dhe Rumania ka hequr në 2006 gjithashtu. Praktikisht, me personel aktiv dhe shërbim detyrueshëm, vetëm Turqia dhe Greqia është në rajonin tonë. Dakor, dhe kanë një super personel aktiv, megjithatë do të shohim edhe se çfarë do të vendosë nisur nga zhvillimet edhe në raport me Kosovën, çfarë do të vendosë Serbia, e cila që prej fillimit janarit ka nisur ta diskutojë, nuk e dim nëse do kemi një vendim. Faleminderit Eno.